Shteti që qëndrimi në shtëpi, dhe më thënë, unë po mundohem që gjithë këtë situatën, sa doj që nuk e bukur ta marim edhe një anë të mirë të kësaj. Për ti ke ko për veten. Po. Unë për shumë nga njerë ko për veten. Kam zbuluar që kam ko për veten, mund mere me gjërat e mija, shumë qetë, pra ndonjë nga rkesë shu që s'kam ko, që mi këtë dita, edhe tani mi këtë dita, që dhe të rishtë, por kam suar që ditë gatuaj shumë mirë, që pastroj shumë mirë. Për shumë, cilën nga punët e shtëpis e bën me më tepër qejf, dhe cilën lë për të fundit? Enët i lajmë me qejf, edhe pse ekzistojnë lavë së blidhe gjitha këtë gjërat, kam qejf t'i lajt që shumë vetë. Po gjitha punët përgjithsisht i bëj me qejf. Tani, un bajs punëtore madhe, një gjithë dhe bëj, se nuk rritë do të në pushim, kështë 24 orë.